Kretari Kuvendit të Republikës së Macedonisë të Veriu, Tala Gjaferi, në përputhje me kompetencat e ti kushtetuese, shpalli zgjedje për antar të kshili të komunës së të tovës. Në përputhje me akvendimin e miratuar nga kretari Kuvendit në bas të kodis gjedhor, zgjedjet për antar të kshili të komunës së të tovës të të, të të mbajnë më 20 gush 2022. Me këtë rast, Komisioni Shtetërorës Gjedor në mbledhjën e sotme soli vendim për mbajtjen e zgjedhjeve për këshilin e komunës e të më njëzet gusht, kurse të sëmurët dhe kategorit e tjera do të mund të votoj një dit më parë më nëtë më djetë gusht. Lista zjedhore për shikim publik në njësi dhe zyrat rajonale do të filloj me një korik dhe do të zjas një zedit. Grumbullimi në shkrimeve për listat e pavarura fillon më 10 qeshor dhe do të zjas 15 dit. Dërzimi listës e kandidateve për këshillin e komunës e të deri në Komisionës inspeksionin komunal zjetor, duhet të bëjt dhe deri më 15 korik. Shorti për numrat rëndor në listën votuese do të realizohet më sëvoni dheri më 26 korik. Kampanja zjetore për këshilin komunal në Tetov fillon më 21 korik dhe do të zjas deri më 18 gusht, informuan nga Komisioni Shtetëror Zjetor. Deri më 8 gusht duhet që parti të propozojnë antartë të tyre në Komisione Zjetore.